Përshëndetje mama, mirë se erdhët në kanalin tim. I keni bërë punët e shtëpisë apo nuk bëni më punë shtëpie? Unë jam kujdesur vetë për higjienën e shtëpisë time, por u bën disa muaj që kam vendosur të marrë ndihmë pasi doja të evitoja kontaktin me produktet e pastrimit. Pavarësisht kësaj, ka disa punë, si për shembull të gatuarin apo hekurosjen, që vijoj t'i bëj vetë. Shtatzania duket si një periudhë mirë për të rehatuar edhe për të mos lëvizur nga divani apo krevati. Por në qoftë shtatzania është e mbarë, nuk ka arsye për këtë gjë. Me miratimin e mjekut ginekolog që ndjek edhe shtatzaninë në pjesën më të madhe të saj, mund të vijosh të bësh punë shtëpie apo thuajse të njëjtin aktivitet fizik, palestrën, vrapin, notin apo edhe sportet të tjera të cilat nuk rrezikon të rrëzohesh, të shtrigjesh së tepërmi apo të përplasesh me persona të tjerë. Mikesha ime, Isida Muça, është instruktore kërcimi. Është në pritje të ëmbël në muajin e 9 dhe nuk e ka marrë ende lejen e lindjes. Nuk ka gjë më të bukur se sa ta shohësh të kërcej në barkun e rrumbullakosur. Experience, se cila nga ne përjeton ndryshe shtatzënin dhe zgjedh të kujdeset në mënyrën e saj. Unë 3 muajt e parë ndihesha e lodhur, doja të rija shtrirë, doja të pushoja dhe nuk kisha energji. Megjithatë, bëra maksimumin që të ndryshoja sa më pak nga rutinat e mia të përditshme, të hiqja dorë nga disa që më sforconin, si për shembull orët e gjata në punë dhe të fitoja disa rutina të shëndetshme. Kam dalë për një ecje nga kodrat e liçenit, se unë nuk e mbaj veten për natyrë shumë sportive, hera e vetme që kam shkuar në palestër ka qenë 2 vite më përpara, kur ndoqa një regjim ushqimor dhe duhet i bashkangjitja dhe aktivitetin fizik, kështu që zgjodha të shkoj në palestër. Pas 2 muajve, për arsye të ndryshme, arsye të cilat janë nxjerr gjithmonë vetes në qoftë se nuk ke dëshirën maksimale për ta bërë një gjë, edhe unë duke u justifikuar hoqa dorë nga palestra. Më pas fillova të konceptoj shtatzaninë dhe më dukej disi e tepër që të shkoja në palestër sepse trupi im do të merrte kile, kështu që më njëherë sapo unë të sillja bebin në jetë do të rikthesha palestrës. Të paktën ky është plani që kam bërë. Ndërkohë gjatë shtatzanisë kam vendosur që të bëj ecje, edhe pse më përpara nuk e kam patur pjesë të zakonshme me të stilit tim tjetesës, pra nuk është që dilja shumë shpesh, tani të paktën 4 herë në javë, bëj shëtitje nga kodrat e liçenit me bashkëshortin tim edhe me mikeshat e mia. Për fatin tim të mirë, një tjetër mikeshe imi është në pritje të ëmbël në këto momente dhe ne përfitojmë që të bëjmë ecje hera herës të dyja. Do të më pëlqente shumë që këto shëtitje të ishin të gjata, por jo gjithmonë do të kështu.
E Xhelinka, do ulemi apo do ecim edhe pak? Si të dëshirosh. Je lodhur? Po hajde ulemi. Po pse të ulemi? Po s'do të. Po jo, s'do të thashë do bëjmë ecje. Pas shumë të qeshurave, unë me Etelinën, me shishen e ujit në dorë për të hidratuar, vijuam shëtitjen, por me të, do të takojmë sërish në vlog. Nëse unë dhe Etelina do të bënim pak më shumë aktivitet fizik, me siguri do të kishim më të lehtë edhe në disa situata të përditshme. A ju ndodhe ju që të keni vështirësi për të lidhur këpucët? Unë, për fatë mirë, e gjeta zgjidhjen. Si të veshim këpucët dhe si të lidhim këpucët pa ushtruar presion mbi barkun dhe pa u sforcuar. Kjo gjë duket si një mision i vështirë, por të mos thoni pamundur nga dita në ditë, por meqense ne nuk mund të shkojmë tek këpucët, atëherë do të sjellim këpucët më pranë nesh. Këtë veprim duhet ta bëjmë vetëm të ulura, të rehatuara në një divan në rastin konkret dhe të ndihmohemi edhe me duar për t'ia dalë sa më lehtë edhe sa më mirë. Si fillim, duhet të krijojmë një kënd 90 gradë dhe të mos ushtrojmë presion mbi barkun. Në këtë mënyrë, duke lëvizur me duar, e kemi shumë të lehtë që të manovrojmë nga njëra anë në tjetrën. Dhe për të veshur njërën kënd, e marrim me duar, në qoftë se do të na duhet edhe triqemi paksa, edhe ndihmojmë veten edhe me pjesën e sipërme. Kjo ndoshta do të duhet në muajt në vijim, sepse barku im është ende i vogël, por vështirësitë kanë nisur të ndihen që tani. Dhe ja ku është. Barku është krejt i lirshëm. Të njëjtin veprim bëjmë edhe në anën tjetër. Gati për të dalë nga shtëpia, pa ndihmën as kujt. Pavarësisht se sa aktivitet fizik bën gjatë shtatzanisë, ke më shumë kohë për veten. Mua dhe bebushes, na pëlqen të shkojmë në qendra estetike. Këtë herë, do të marrë me vete teksa zgjatë qërpikët me teknikën fije më fije. Prëna haj, si e? Nuk e din që ose mund t'i hapë sytë? Nuk është momenti, akoma apo jo, nuk kemi përfunduar. Megjithatë, dua të them që jam mirë, edhe ne të dyja po e përballojmë më mirë nga sa e kisha menduar në fillim të proces, duke qenë se ky pozicion nuk është as shumë i rehatshëm, edhe as shumë i këshillueshëm. Megjithatë, me ndihmën e Katit po ja dalim që të kthehemi pak më ajtas, pak djathtas, edhe të mbërim deri në këtë moment që mendoj se kemi bërë më shumë se gjysmën e punës, apo jo? Po. Bukur, por kur më tregove historinë që këtu tek ti vinë edhe grashtat zëna të cilat janë deri në muajin e 8 apo të 9 dhe përballojnë mirë. Atëherë unë them që jam shumë mirë, edhe do të lë takim për muajin që vjen. Pas një ore 40 minutash, mund të them se jam mirë tani edhe me sipër pres që të lëviz gjatë kësaj periudhe. Bebushja ishte zgjuar, nuk ishte në gjumë, po besoj se mori një mësim. E kuptoi që të bëhesh e bukur, duhet pak durim edhe në një sakrificë e vogël. Shpesh më keni pyetur në Instagramin tim në qoftë se i lyej flokët, thonjt, apo në qoftë se marr shërbime të tjera. Po, unë i kam lyer flokët çdo muaj, por kam përzgjedhur një bojë pa amoniak apo kimikate të tjera të cilat mund të më dëmtojnë mua ose bebin. Dhe përsa i përket thonjve, kam zgjedhur që të bëj manikyr gel, kjo sepse nuk më pëlqen që t'i zgjas ato me tipsa, apo edhe me gel, edhe sepse kërkojnë shumë kohë, por në këtë periudhë, thonjë të rriten shumë shpejt edhe duhet ta bësh shumë shpesh këtë procedur, nuk e kam aq durim për këtë gjë. Por, një bisedë me mjekën ginekologe mund të qartësoj më mirë në qoftë se janë shërbime të cilat duhen marrë ose jo, sepse kjo është vetëm eksperienca ime. Doktoresh Jola, përshëndetje. Përshëndetje, Tuma, si e ti? Mirë shumë, unë e di që e kam kontrollin javën që vjen, por për këtë javë, për vlogun tim, dua të të bëj tre pyetje të shkurtra. Mundet? Po, patjetër, Tuma, patjetër. Faleminderit. Si fillim, gratë shtatzëna, a duhet të bëjnë punë shtëpie, edhe a ndikon në kontakti me produktet e higjienës në një mënyrë në shtatzanin tonë? Po, në natë shtatë zanë, nuk
të kryej punë shtëpie, kuptohet, jo punë shumë të vështira, do me të ngritje, gjëra të rënda, tipit tavolina, divan, por që mund të kryej punë shtëpie, përsa u përket produkteve, kimikateve, produkteve që përdorem për të përbastrim, normalisht edhe të gjitha, do me të gjitha gratë duhet të evitojnë ato, pra taj ne përdorim maska, përdorim dorashka, kur... kur pastrojmë. Kështu që gratë shtatzane të bëjnë më shumë kujdes në përdorimin e këtyre. A mund të vijojnë të bëjnë aktivitet fizik, pra në qoftë se shkonin në palestër më përpara apo ndiqnin një sport të caktuar? Në qoftë se një nën shtatzan, një grua shtatzan ka kryer palestër, ecje, të thënë sporte të llojeve të ndryshme, mund t'i vazhdoj. Ti kryej në kuptohet, domethënë deri në një fazë, nisi nuk të ti kalojnë ato çaket e tyre, do më të në qëfë se në ti ti, dhe në qëfë se në ti do vje, normalisht duhet të ndërpresin aktivitetin fizik. Por, ka dhe pacientet të cilave mjeku i tyre ginekolog që i tjek më të ketë rekomanduar regjim shtrati, sepse mund të kjetë një rezik aborti, ose të një rezik tje prematurja, normal, këto kategori pacientet nuk mund të përjashtohen nga kryeja aktivitetit fizik. Përsa i përket, le të themi, ritualeve të bukurisë, a mundet t'i lyejmë flokët gjatë shtatzanis, a mundet t'i bëjnë thonjt me gjel, me tipse, a mund të bëjnë masaje? Pa tjetër, në natë shtatzan mund të shkojnë tek, mund të kujdesen për flokët e tyre, mund t'i lyejnë flokët, ideale dhe ishë të përdojnë një bojra pa amonjak, mund të shkojnë edhe të bëjnë trajtime për thonjtë, edhe pse teorikisht duhet që duhet në ritua më të përdojnë kremra, krema mbrojtës për para se të shkojnë tek tek estetiket e tyre, masaje mund të bëjnë, madje dhe unë dhe të rekomandoj pacienteve që të bëjnë masaje relaksuese ose drenazhe limfatike. Por në muajt e fundit të shtazanit, për shkak të pozicionit që të ashtyva kurizore, për shkak të vështirësisë që ato mund të kenë për të pasur një pozicion të caktuar, edhe ato vetëm mund të shkojnë për masa, dhe që nuk mund të bërë, nuk mund të rinë të të shtrije. E vërtet, vështirësohet. Me kupton, por mund të kryej masaje. Doktoresh Jola, faleminderit shumë, takohemi javën që vjen. Mirupafshim. Le të gëzohemi kësaj periudhe dhe të bëjmë gjëra që na pëlqejnë. Takohemi në videon e radhës mama. Deri atëherë, qofshi mirë. Mirupafshim.